Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Përshëndetje kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zoti Ilir Meta. Faleminderit juve. Faleminderit strukturave qendrore të VSI-së dhe strukturave të qarkut Berat për besimin, për gjestin, për të qenë përsëri e zgjedhur e kandidatëve që do të përfaqësoj në zgjedhjet qendrore të 23 qershorit. Faleminderit të gjithëve ju që na përshëndesni me kënaqësi, me respekt dhe dashuri, pasi në këto 4 vite ju përkushtova punës që më ngarkua dhe zgjidha shumë problematika të komunitetit, si probleme shëndetësore, ato të punësimit, probleme sociale dhe probleme të tjera të infrastrukturës. Për Lëvizjen Socialiste për Integrim, Shqipëria Europiane është Shqipëria e një shëndeti të mirë e të sigurt për qytetarët, si dhe një sistemi shëndetësor që garanton kujdes shëndetësor cilësor që nga fëmijët deri në moshën e tretë, dhe këshmëri të ullët të nënave të përsalidurve që siguron spitalet me pajisje moderne në të gjithë vendin për të vendosur diagnozat të sakta dhe të shpejta. Sot, ne jemi shumë dhe më shumë, dhe dini se cili është sekreti, unë si drejtuse dhe gjithë miqtë e mi drejtus që u besua drejtimin në strukturat lokale, u angazhuam dhe punuam çdo ditë që krahas detyrave drejtuese ta shikonim në dritë të syre komunitetin. Prandaj, ju përkushtuam juve dhe prandaj të gjithë bashkë në 23 qershor me fitore. Të ecim më shpejt për të fituar denjësisht për integrimin evropian të vendit tonë. Faleminderit.